Prokuroria e Tiranës ka kërkuar dënimin me 23 vite burg për Ilir Beqarajn, të akuzuar për ndihmës në ekzekutimin mafioz të Gentian Bejtjas, ngjarje e ndodhur në Larush të Fushë-Krujës në mars të vitit 2024. Ilir Beqaraj akuzohet për veprën penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim, mbajtje pa leje dhe prodhim të armëve si dhe falsifikim dokumentash. Hetimet dhe provat e mbledhura tregojnë se Beqaraj ka qenë në afërsi të banesës së viktimës disa herë para ngjarjes, gjë e konfirmuar nga verifikimet e të dhënave të GPS-it të automjetit që ai kishte marrë me qira. Për më tepër, akti i ekspertimit biologjik të ADN-së lidhur me automjetin Volkswagen Golf në pronësi të Edison Haxhiut, i arrestuar gjithashtu në largimin e autorëve menjëherë pas djegies së një tjetër automjeti që u përdor në krim dhe u dogj në fshatin Hasan. Nga analizat e ADN-së dhe hetimet e tjera ka rezultuar profil gjenetik i të akuzuarit Ilir Beqaraj dhe Flodian Plaku, duke konfirmuar rolin e tyre në ekzekutimin e Bejtjas. Procesi gjyqësor vijon ndërsa prokuroria kërkon që ata të përgjigjen para drejtësisë për ngjarjen që tronditi komunitetin e Fushë-Krujës.